kemi të gjithëve, shpresoj se t'ja keni kaluar mirë. Un jam Sonic dhe sot kemi një të ftuar special që do ta intervistojmë sot për një temë shumë të veçantë në tematikat e Sonic. Ai është Anersi Vaka, është një dublues dhe gjithashtu një futbollist i shkëlqyer. Anersin e kemi në linj. Përshëndetje Aners. Përshëndetje Sonic. Përshëndetje. Atëherë Aners, sot dua të intervistoj për një temë që ka të bëjë me dublimet. Patjetër. Mund të edhe të prezentohesh përpara se unë të vazhdoj me pyetjet e mia. Unë jam Anersi Vaka, jam një dublues edhe një futbollist, jam 16 vjeç dhe momentalisht jetoj në Paris, në Francë. Okej. Okay. Shumë mirë. Gjithçka mirë andej? Gjithçka mirë. Deri tani çdo gjë shkon mirë. Në rregull. Atëherë, po nis me pyetjen e parë Aners. Si të erdhi ideja për të bërë dublime dhe në çfarë moshe e ke nisur këtë? Atëherë që në moshë të vogël. Po, gjithmonë shikoja filmat e animuar. Që të 7 vjeç, shikoja filmat e animuar në Bang Bang dhe Çufo. Dhe gjithmonë dëgjoja zërat e pikërisht, edhe shikoja zërat e çdo dubluesi shumë të mirë dhe mendoja pse të mos futem edhe unë në këtë eksperiencë kaq të bukur. Kështu që vendosa në moshën 10 vjeçare që do t'i futem dublimit, edhe dhe shpresoja që të bëhem një dublues sa më i mirë. Okej, okay, në fakt unë zërin tënd ta kam dëgjuar shumë herë, edhe tek dublimet e ndryshme që ke bër, ku madje i bër edhe pjesë Albania Studios, dhe më bën vërtet qejfi. Dhe është një nder. Dhe po ashtu ke vërtet shumë talent për dublime. Paktën aq sa kam bashkëpunuar me ty, je vërtet talent. Shumë faleminderit Sonic. Tani dua të të pyes edhe për diçka tjetër. A ka qenë ndo pak i vështirë për ty fillimi tek dublimet? Në radh të parë shkova dhe bëra provën për dublimet. Po. Dhe me thënë drejtën ishte pak e vështirë, por u ambientova sapo u futa në studio. U ambientova më një herë, edhe më pëlqente jashtëmase shumë, edhe me zor prisja që të bëja çfarë do lloj roli të mundshëm. Isha shumë i kënaqur. Në fakt fillimi është shumë emocionues, a? Mendoj me vetë ora si do m'dalin ky roli, si do e dubloj. Pikërisht to ishin mendimet e mia. Dhe fatmirësisht çdo gjë kalon me sukses. Dëshiron të ish sërish pjesë e dublimeve, pra të rikthehesh? Momentalisht po, kam shumë dëshirë, edhe jam bërë pjesë e studios së juaj, Albania Studio, po? Dhe është një nder shumë i madh për mua, pasi jam shumë i sigurt që do të jetë një nga studiot më të suksesshme në Shqipëri. Atëherë kam tani një pyetje, le të themi që kohët e fundit është përmendur shumë herë si pyetje për sa i përket temës së dublimeve. Pra, çfarë mendimi ke për dublimet që po bën kohët e fundit? Pra, po flas në studio të ndryshme. Jemi sinqert, dublimi ka rënë pak nga mënyra se si ka qenë më parë. Dua të tregohem shumë i sinqert, edhe besoj se me punën e Albania Studio, dublimet do të vinë aty ku kanë qenë më parë, edhe besoj se do të jenë edhe më të mira. Ne në fakt bëjmë më të mirën tonë që të sjellim sa më shumë materiale shqip, pra filma, seriale të animuara në shqip. Por le të themi ne kemi pasionin më të madh për të bërë dublime nga më të ndryshme, kështu që nuk është se bëjmë le të themi sfida me tjerët. Tani kam edhe një pyetje të fundit që ka të bëjë komplet jashtë temës së dublimeve. Po me futbollin, si nisi karriera jote? Nga të erdhi më saktë inspirimi për të bërë futbollist? Pra nga dublimi po shkojmë pak ke sporti, pra me qënë së është edhe pyetje e fundit. Atëherë me thëmë drejtën, baba im ka qenë gjithmonë inspirimi im lidhe me futbolin. A im ka shtyrë në moshën 5 vjeçare dhe atëherë u futa për herë të parë në kurs dhe vazhdova në ligat amatore për futbolist vegjel gjithmonë hapat e partë karrierës. Është edhe shumë normale. Fillim vazhdon me hapat e vogla pastaj me të mëdha, kështu që pikërisht duhet të mësoja ABC-n e futbollit dhe duhet të falenderoj shumë trajnerin tim par, i cili më ka ndihmuar jashtë mase dhe jam shumë mirënjohës gjithmonë çdo trajneri që kam punuar. Dhe më pas u futa në liga pak më profesioniste, po gjithmonë në Shqipëri. U futa në liga më profesioniste dhe trajnerët më pëlqenin mënyra si isha si sulmues, si bëja golin, si pasoja. Kuptoj. Dhe kjo gjë gjithmonë ka bërë që të heci përpara dhe dua të ndaj një pjesë të vogël. Po, e cila është një dëmtim që pata në moshën 11 vjeçare, pasi theva kavilje. Ndenja gati 2 vite pa luajtur futboll,
po sigurisht që kjo gjë nuk më bëri që të ndaloj, po fiks, nuk të bëri që të ndaloj. Më bëri që të lidhem më shumë me futbollin. Të bëri që të isha akoma më i fortë dhe më entuziast. Moshën 15 vjeçare, sigurisht në moshën 15 vjeçare, duhet të zgjidhja midis Shqipërisë edhe një shteti tjetër për të vazhduar karrierën. Kështu që zgjodha Francën, edhe më desh që në moshën 15 vjeçare të lija familjen në Shqipëri, edhe të vija dhe të ndiqja karrierën time. Dua të bëja atë që dua. Dhe erdha këtu në Paris. Atër... Dhe falenderoj Zotit që çdo gjë po shkon sipas planeve. Atëherë le të themi që Anir s'është për të marrur shembull për rininë e sotme që ka vazhduar përpara për karrierën e tij, dhe është vërtet diçka e madhe për ty. Për mua un jam shumë i lumtur sepse po bëj dy gjëra që dua më shumë, që është futbolli dhe dublimi, dhe dua t'ju falenderoj nga zemra Albania Studio që më keni bërë pjesë të studios tuaj, të projektit të juaj të madh. Dhe ju falenderoj nga zemra, është vërtet kënaqësi. Asgjë, kënaqësia është edhe jona gjithashtu, Aners. Atëherë Aners, ishte kënaqësi që ishe sot në podcastin e tematikat e Sonic. Gjithashtu, nëse dëshironi të dini më shumë informacione për rolet që Anirsi ka dubluar, mund të shkoni në faqen Albanian Dubs, pra këtu ku po japë dhe unë tani. Dhe gjithashtu bëni follow në Instagram anirsivaka29 dhe ne tani do të kalojmë me një tjetër tematikë që ka të bëjë me planetin Mars. Le ta ndjekim. Fakte të ndryshme. Planeti Mars. Në universin e pan, është një diçka shumë e vogël sa një gogël, gjyre verë ose le të themi më mirë, zengjur blu, me emrin Planeti Tok. Është planeti i tretë larg nga dielli ynë. Ne toksorët ndajmë diellin me 8 planetet të tjera. Ato quhet Mërkuri, Venusi, Marsi, Jupiteri, Saturni, Urani, Neptuni dhe Thido. Dua të them Plutonin. Fqinji ynë më i afërt është planeti Mars. Është i ftohtë dhe jo miqësor. Përveç një gjëje. Ai ka ujë, kështu që jeta është e mundur në këtë planet. Disa kohë më parë shkencëtarët ishin të sigurt që kishte jetë në Mars. Por çfarë lloj jete? Njerëzit imagjinojnë çfarë do lloj krijese vërtet të çuditshme, të quajtur Marsian. H.G., një shkrimtar britanik, shkroi një histori tmerruese për luftën e botëve rreth një sulmi nga Marsi për në planetin Tok. Asnjë forcë ushtarake nuk mund t'i ndalonte këta pushtues. Por marsianët nuk ishin mësuar me bakteriet tona të vogla. Një ftohje e zakonshme t'i ndodhte aliende nuk do të ishte mirë për ta. Koha e shpagimit. Ka planete vërtet të fuqishme për të kolonizuar Marsin. Qytetet e para të vogla artificiale me atmosferë do të jenë ndërtuar. Uji i ndotur dhe rrezet e diellit do të krijojnë një sër vendesh me ngjyrë jeshile. Bimët prodhojnë oksigjen që do të shkojnë në atmosferën marsiane, nga dalë por në mënyrë të qëndrueshme, dhe Marsi do të ndryshoj në një vend jo miqësor. Pra Marsi do të kolonizohet në ngjyrë të gjelbër nga toksorët. Pra, aq më shumë sa mendojmë, aq më shumë natyra do të zgjerohet, kështu që mund të kemi një familje që bën piknik në Mars. Pra, kjo ishte tematika për planetin Mars, por tani do të shkojmë tek kafshët. Dhe kësaj radhe do të flasim për bretkosat. Unë jam një bretkos. Ne jetojmë në përmoçale. Neve na pëlqejnë moçalet, sepse na duhet të mbajnë trupin mirë. Kjo është sepse ne marrim ajër në ujë. Ne bretkosat jemi amfib, që do të thotë që ne na pëlqen që të jemi sipër ujit. Dhe poshtë ujit. Gjithashtu, ne na pëlqen shumë ndotimi. Ne ndryshojmë lëkurën tonë. Kjo e bën trupin tonë më të shëndetshëm. Pastaj ne ham atë. E shishme. Por mbi të gjitha, ne na pëlqen të ham insekte. Shumë e shishme.
Bebet Bretkosa dalin nga vezë. Dhe ne mund t'i quajmë larva. Sepse vezët bëhen si larva. Larvat janë si peshqit dhe më vonë i dalin këmbë dhe duart. E në fund, ajo rriti derisa të bëhet bretkos. Ka shumë lloje bretkosash dhe ne jetojmë në çdo vend të botës. Si për shembull, bretkosat e mëdha jetojnë në Afrikë dhe ata me sy të kuq gjithashtu. Disa bretkosa të zeza që kanë vërtet shkëlqim, që janë me ngjyra, dhe pastaj bretkosa në Antarktik që mund të durojnë të ftohtin. Po, dhe ne mund të jetojmë gjithashtu. Ne jemi një nga më të mirët në botë. Kjo jam unë. Unë jam një bretkosë. Tani do të kalojmë tek komentet. Pra, unë kam përzgjedhur disa komente nga kanali i Alptunc dhe unë do t'i lexoj. Tani fillojmë me komentin e parë. Hidh pjesë me Dragon Ball Z. Atëherë, ne nuk duam të kryesojmë shumë në këtë anime, sepse plus janë dubluar një herë dhe gjithashtu i kemi parë shumë herë, kështu që nuk do të ishte një ide shumë e mirë për ta postuar. Komenti tjetër, mos dubloni vetëm kartona, por dubloni dhe ndonjë anime. Atëherë, për anime keni sa të doni në kanalin e Alptunc, por duhet vetëm pak fokus edhe ka audiensa për të vegjit, kështu që duhet të balancohemi pak. Po luftëtarë të bukra i keni, ju lutem faleminderit. Atëherë, serialin luftëtar të bukura nuk e kemi dhe madje për momentin nuk mendohet që të nisë si projekt. Mos harroni të shikoni perlet e radhës të Rok Gjavit. Sigurisht dhe mos harroni të shtypni atë drejt butonin subscribe. Faleminderit që mundsoni filma vizatimor për ne, kështu vazhdoni. Shumë faleminderit ti që na ndjek dhe çdo kush që ndjek Alptunc, jeni më të mirë. Ju jeni motivi jon që të sjellim në shqip filma dhe seriale të animuar. Keni bërë super punë me këtë anime. Kështu vazhdoni grupi. Faleminderit dhe prit se nuk e parë gjë akoma. Pse nuk dubloni Dragon Ballin në shqip? Atëherë, këtë përgjigje e dhash dhe në fakt ka shumë kërkesa, por ju sugjeroj që përveç këto nostalgjike, jepni një shans dhe këtyre të rejave që kemi sjellur në shqip. Atëherë, ky ishte episodi për sot i tematikës Sonic. Mos harroni të bëni like videos, subscribe kanalit dhe shpërndani punën tonë tek miqtë tuaj. Ju falenderoj që e keni parë këtë episod deri në fund. Ne do të shihemi javën e ardhshme. Mirupafshim. We'll be right back.